që sot dhe deri më 30 shtator, zyrtarët e lartë që mbajnë funksionet e larta shtetërore në Maqedoni, duhet të dorëzojnë deklaratat të Komisioni për verifikimin e fakteve për të vërtetuar se nuk kanë qenë bashkëpunëtor të shërbimeve sekrete. Ata që zbulohen se kanë qenë informator, duhet të lenë postet e tyre. Të ko flitet se shumë dosje janë zhdukur nga arkivat dhe institucionet përkatëse në Maqedoni pas pavarësisë së vendit. Korespondenti ynë Isak Ramadani njofton nga Shkupi. Në Maqedoni ish bashkëpunëtorët e shërbimeve sekrete që pas luftës së dytë botërore deri në vitin 2008 në bazë të ligjit për lustracionin do të duhet të lënë eventualisht postet publike. Por procesi i pastrimit do të jetë i mundimshëm, meqë nuk dihen sakt se ku ndodhen të gjitha dosjet e ish informatorëve. Në arkivën e shtetit thuhet se janë 36.000 dosje, ndërsa nuk dihet numri i atyre në Agjencinë e Sigurimit të Shtetit. Shpend Vinca është kryetari i Komisionit për verifikimin e fakteve që merret me pastrimin e figurave publike bartës të funksioneve shtetërore. Në punën më të tjeshme, Komisioni dhe të bashkëpunoj në mbështetjet ligjit me 4 institucionet, e ato janë Drejtoria për Siguri dhe Kundërzbulim pranë Ministrisë Punëve të Mbrendshme, Sektori për Siguri dhe Kundërzbulim pranë Ministrisë Punëve të Mbrendshme, Agjencia për Kundërzbulim dhe Arkivi Shtetëror i Maqedonisë. Kjo punë natyrisht që do të vijojë pas dorëzimit të deklaratave, sepse komisionin pas ligjit pas 15 ditëve të përfundimit të afatit fillon punën për verifikimin e deklaratave. Deri më 30 shtator, presidenti i vendit, anëtarët e qeverisë, deputetët dhe kryetarët e komunave do të duhet të dorëzojnë deklaratat se nuk kanë qenë bashkëpunëtor të shërbimeve sekrete. Kryeministri Nikola Gruevski e dorëzoi sot i pari deklaratën e tij. Ai thot se procesi duhej të kishte filluar shumë vite më parë, me një herë pas formimit të shtetit, por ai megjithatë nënvizon se është mirë që filluan punët. Do se zatrojë në temno pogovje od. Që të mbyllet një kapitull e errët e historisë së Maqedonisë për të ecur me hapa të sigurt përpara, thot kryeministri Maqedonas. Tahir Hani, deputeti i Bashkimit Demokratik për Integrim, ishte personi i dytë që i dorëzoi deklaratën. Shpresoj që në të ardhmen shoqëria jonë duhet të lirohet nga obstruksionet apo nga shantazhet që bëhen nga shërbimet sekrete ndaj bashkësve të funksioneve publike, të cilët janë të përgjegjshëm për orientimin e politikës së Republikës së Maqedonisë dhe për zhvillimin e proceseve demokratike në Maqedoni. Nga Lidhja Socialdemokrate gati të gjithë deputetët erdhën për t'i dorëzuar deklaratat e tyre. Svetanka Ivanovska thot se partia e saj ka mbështetur ligjin për pastrimin e figurave dhe pret nga qeveria që t'i krijojë kushte komisionit për verifikimin e fakteve që ta kryej punën në bazë të ligjit. Komisioni është i detyruar që ta mbrojë dignitetin e personit për të cilin zhvillohet procedura. Me një fjalë, nuk do të bëhen publike emrat e atyre personave të cilët kanë bashkëpunuar me shërbimet sekrete. Ata do të duhej që personalisht të largohen nga funksionit të cilin e ushtrojnë. Shumë nga ish bashkëpunëtorët e shërbimeve sekrete tashmë ose janë pensionuar ose kanë vdekur. Gjykatësit, prokurorët, antarët e Akademisë Shkencave dhe gjithë ata të emruar të cilët ushtrojnë një funksion publik me autorizim do të duhet në një fazë të mëpastajme të dorëzojnë deklaratat e tyre. Njohës të rrethanave thonë se në mesin e ish informatorëve në Maqedoni ka pjesëtar të bashkësive fetare dhe gazetarë, të cilët megjithatë nuk përfshihen nga ligji për lustracion. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.